Faleminderit shumë zona zotri, mësafir të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juajen Odeon. Mirë mbrëma të gjithve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptarë, ku do që të jeni, jenë nga do që të jeni. E, ja ku jemi bashkë, ja ku jemi në spektaklin tuaj Odeon, këtu në Odën Shqiptare, në Radio Televizionin 21. Jemi bashkë të gjithë, dhe vërtet, bashkë do të bëjmë. Do të bëjmë një spektakl të rallë, të bukur, me tërë, glamur, si qështë kjo skenë, e bukur që është dorë vendore, Metal Bau! Edhe bukura është se vërtet edhe këto drita i ka bërë, kush i ka bërë? I ka bërë ai gazi që ta drit. Gazi led. Gazi led, a? Gazi led. Faleminderit shumë. Gazi led, yes. Po, ama edhe këtë shkëlqimin poshtë kështë. A, këto që ta bërë rafsha, malësia. Malësia, po, pa. Malësia, më ta bërë rafsha. A, malësia. A du që ka kanë që ta dynë, a e më fort mirë jenë rahatu, diska, në fillen. Sjena të punu si jem në grevë. A në grevë inja? Qfar greve jeni të boju? Më në rritë. Po në më në rritë. E falenderojmë shumë edhe salonin e ondulimit Selvete, Kodra e Trimave. Prishtin! E, pa tjetër që janë gjithmonë sponsorët tanë, sidomos sponsori general, që është një kolegj universitar nga më të famshit në gjithë Evropën juglindore, UBT. E sonte kemi publik nga pjesë të ndryshme të Kosovës, por e thash në dominancë, vinë në zëndësit nga Podujeva! Leotrimi u daldi sonte! Osh daldi sepse në mesin e këtyre nxënësve të mrekullueshëm është një profesor shumë i nderuar. Mësuesit dhe profesorët tanë për jetëve e kanë nderuar ata këtë vend me punën e tyre. Dhe ne duhet t'i nderojmë për punën e tyre, është Sabit Kopalla. Bravo Sabit! Bravo profesor! Bravo Sabit profesor! Bravo profesor! A të ka dhonë mësim, profesori? A të ka dhonë mësim? Ja, ka dhonë hapa për kallë. E po mirë. E po, më vonë do të flasim me profesorin. A po shkojmë... Me muzik? Me muzik, me diçka... A shkojmë me taksi na imë. Ja. Me autobus, me autobus. A në që është... Do të shkojmë me diçka shumë të veçantë. A zonja zotri, për vitet të tëra, stadiumet, sidomos stadiumi Prishtines, ka buqitur me zë për një figur nga më emblematiket në mbarë sportin shqiptar, në historinë e sportin shqiptar. Dy miqë të ti, dy artistë, kanë bërë një këngë shumë të veçantë, që veç është shëndru në him të këtyre ditve. Po përse për çfarë bëhet fjalë, zonja zotri do të aftojmë në skenë një artistë të madhë që ju e dëni, Eduard Rokitni, e keni bërë këtë gjithmonë për të, Mahmut Ferati! Mahmut, mirë se erdhe. Mirë se gjithë dhe të ndonjë. Mahmut, sonte jemi këtu me një shkas shumë të veçantë, me një diçka shumë të bukur që keni bërë bashkë me artistin e madhë Shaqir Cervadikun. Këngë kushtuar legjendës së sportit shqiptar, e pse jo edhe botëror Fadil Vokrit. Së pari përshëndes publikun e mrekullueshëm, që është edhe nga vendlindja e legjendës së madhe pra që përmende Fadil Vokrit. Në të dhe të fiqë, faleminderit shumë. Naim, Fadil Vokri ka qenë dhe do të mbetet gjdoherë në zemrat tona, kur njëherë i pashlyshëm. I pashlyshëm. I pashlyshëm. Për shte keni bëhe dhe kongën me shatën, a? Dhe them të drejten, tash po foli pak me emocionim, atëherë që e kemi bërë varimin, mas tre ditë më karonë mend,
Mbili spoku, kësa legenda të madhe, bëjt një shka unë si artist, e kam menduar dhe kam pas idin që ta bëj një këngë, dhe me njerë më ka shku mendja, ti të rëgoj dhe shoqës. Shaqiri tha, ue, tha ke mendu shumë një. Kjo është ajo që unë spoku si artist, ti dhuroj legenda së madhe, vokrit, një këngë që këng, gravon, e meriton në gjithë shpirt e zemë. Që gravon, jetën e ti edhe emrin e ti. Po, ka një të vërtetë, kush e ka shkruar tekstin? Tekstin e ka shkruar Milaim Islami. A, Milaimi? Milaim Islami. Milaimi nderuar, që banë gjitha ato tekstet bukura, do ta kemi së shpejti këtë edhe, në mësë. Edhe ai e di si e ka bon. Herë kështu, herë ashtu, nuk bon kështu, bon kështu. Ndroje këtë edhe që tekte. Edhe shoqa, edhe ai ka korrigju shpesh. Ka qef me ndërhyjt e tekst, ishte, ja? Ishte punë që ta sillim një tekst sa më afër të jetës së publikut, sa më mendështor, edhe të përmendim ato që më shumë ti ka bërë vokri. Në vokri. Po ka dhënë të vërtetë tjetër që edhe ju edhe shoqja e keni pas mik shumë të mirë vokrin. Bile e di që në ato mbrëmjet apo ahengjet apo eventet e veta që i ka majt qysh atëherë kur buqiste stadiumi i Prishtinës, gjithë shqiptaria vokri vokri, keni këndu edhe ti edhe shoqja dhe ju ka mbetë kjo misi, ëh? Misi, na kemi, unë kam pas edhe mik këtu, edhe miqën e vokrit pra Muhametin, me vllahun tim jon thjesht me thonë si Baxhanaka i bjen, ajo ka qenë lidhja ma kryesore që kemi qenë shumë ofër me vokrin, e ka vlojim shoqen nga Podujeva. E atyre ka lidhja... Pejtë duove në Podujevje po, murt një një, a? Si dihet fatit. Fatit, a? Fatit si dihet. Sa bukur lidhët shqiptaria, kështu mërë, ma mund kjo është e rëndësishme. Edhe atje, Muhameti në ka thirë një mbrëmje, tha do të vini, do të këndoj me qitelia, vjen tha, vokri tha prej France, vjen sonte, bëjmë një mohabet, thash, pa tjetër. Kur shkojmë ati, i shkojnë edhe Bali, sa e ka pa adhurus flak, që kom respektin shumë të madhë për Ismet Bugujevcin, pa. Që e ka dash shumë. E mi gjaram, Ismet Bugujevcin, dhe Fadil Vokri kanë qenë pandarë. Por, aty, drejtër me thonë, aty fillum, janë isëm une, shoqa une, në të, kësha thonë, në të këndimin tim, po logut, shoqa këndon të ato këngë të veta që i kishte hite. Mi për këngë tonë atë po logut, e kanë farë atë fundin të edhin, i kanë do farë Daramoni, Lule, Dreja dhe e kështu. Edhe u që u bali kur sa arroj Ismeti Mamut, tha, i të edredhu zonin, tha, sikur lunë futbol të vokri. Në natë formë, e bukur. E bukur shumë. Edhe, mbi gjithëm, edhe Vokri ishte muzikant. Po, e Vokri ka këndu, ka këndu, gogja bukur, bile. A, mbahet me në konga për të fikqome që e kanë këndu. Bashkë me Ismet Bugujevcin. Me Ismet Bugujevcin, me Gjevdet Pecin, me Favzi Ramen, me, do më thanë, legendat e mdha të sportit shqiptarë që në kanë bokër e nare kështu. E keni ba dhe klip. Me kanë e punut klipin? Klipin e kemi ba me Mirtonin, M Production, që është munduar me gjithë mundin e vetë, sa ka mujtë, po e ka pas shumë të kufizume, se i tham, unë dhe shoqja, i tham, shife, Mirton, duhet, me nejtë në ato ku ka lujtë vetëm për Prishtinën. Mos shkot marsh as partizonin, as këtë, as, e ka pas pak në ngushtume. Kemi shku disa sekuence, kemi marë në stadium, po ashtu kemi marrë edhe në vendet tjera, po madhështia ishte ajo që ku Vokri ka luajtur aty, aty ishte ajo prezenca që na marrë në Prishtinën e ti, që mban stadiumin me emrin e ti. Fatit Vokri. Që besoj, do t'i bëjmë... Vecë mos të haroj. Që besoj, do t'i bëjmë shtatorën e kështu me radhë, Vokri do t'gravohet, ta mamë si figurë legendare që është dhe mbetet. Vecë mos të haroj muzikën që është munduar Ramon Kryeziu, me të vërtetë e ka bërë, jashtëzakonisht. A Ramoni është autori i kompozimit, a? Po, tekse i, kurse ideja ka gjeni... A si përzivet ja aty, a? Jo mundu, po ja. A jo, a? Ka bërë vetë, ja ja si përzihiq. Do përthonë, ashtu si ka dash dhe e kemi pranu, po, qka ka qenë ma interesante kër nga ka dërgu njerë demon, une drejten me thonë, a im tha, profi që ja ku e ki demon, dhe është në dëgjohë. E në dëgjohëve dhe s'ku folhiq, edhe thiri shoqen. E ndëgjova tha zvyke kur gjohiq. A, me më lujë. Po, kështu. E në une në të folë me të me gjitha e bajvon, gjajet,
Gjifletve. Gjithave ta e di. Jo tha hiç bëjke, po hit tha ish. Ah, hit ish. E, a njëherë vdiqe njëherë, a? Ja, njëherë vdiqe. A mu mu duke mirë, drejt, thonë, drejt kërë okay. Dëgjova ishte... Po në njëherë edhe shaqa me talë këton, se kë e mytë shaqen. Po, për tokë e shtrinë shaqen. Ta mutë janë? Jo, me... E poshtë ditë e shaqen të jesë komen durë, tash? A disa bukur lunë futbol, Mahmuti. Shaqa nuk e di, a lunë futbol shaqa inë? Po mundohet ka. A mundohet, a? E po mirë shumë. A shkojmë te kënga. E atëherë, atë ja themi këngës. Le ta promovojmë këtë hit të madh që gravon në këngë emrin e të madhit Fadil Vukri. Unë kë Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë, zona e zotri, mësafir të ndëruare, sa po u rikëthyem këtu në Odan, dhe unë në nduar trukitjet e juaja, iftoj të kulukat me pikën e tyre, anive! Anive? Ha? A gjarusht? Ha? Anive? Jes, Niva? Jo, ja, se jem shërdu krej, ta thiri më qatë salin se mbeti s'kina sule, për mërveshe, për nuk nina. Sjela mirë, sjela mirë. E mirë e sjela mirë, për ti. Sot dhëtë me sjela dhe jera? Pa qire madre, qa për mërë veshë për në dhëtë. Fali zemër. Që zemër, kuna pisu zemër të jetë? O, a mi jëmë shumë me gru të emë, vallohi. A, pa, që shje, salja, e mirë për mërë veshë për në dhëtë. Mirë, që shje ti? Mirë, falim dhe në pyta për lodhësha, a që shpe kalena. Vallohi, tanet ka pak. A, për delë në Balkan që atë ingrënë një dy lofa për mërë veshë? O, në zonë jam bre pa... në taulet! Që? A tale? Hajtë, mërë shpejtë, hajtë! A dhe kjallë shaj ujtë! Ha? Êshtë di? Ha? Kusë për thirë? E, thira ty për thira hutin të përgjitë më hangë shdarë dhe në për mërë veshë. Kjo përdala! Êshtë di? Allah hile, qa ka të resh është për muaj me të ngu se kam punë. Ja, be thash ati të nërëm nëjë lafa që a din... a konaj sen. Po qka? Po thash ati mos konaj sen rësishtë. Po, por dhe u bo fen. Lullje, sali lullje. Allah hile në shdi... Fëll, sali apë... Anive. A për mërvesh e për nga kënila ty ben niva hitë se kesh të lu lodë që atë së njëta sen. E, në shdi bakalli lodë. Fëll, bre? A njëve më shkaj zbonë telekomin e Kosovës? Për shako më bobe se lija për mërë veshë për në këtë njëna të tashtë të familiarizë, të hiton punë vëllaj gugju bo. Me nërme thonë. Fë. Rështi, për mdo këtë që tashtë posta a Kosovës ma shumë për ka banorë se sa Kosova vetë. Exact. Excellent. Salja! Herusht! A për mërveshve për në këknin, a njëve ti? Jo, ty be shanë së tjeva. A njëve mëre posta, a dinja, a për mërveshve për në këknin, këtë ato objekte që i ka për rreth. Për? Për dhe kemi marrë me qira. Pse? Pas tja ze pëntër, ta për mërveshve për në këknin, a mishruta pak edhe në për banesa. Për ti a njëve këto tjetën, ta? E jo, ty be në njëva. Pëntër të postës ja ka njësë me punu në tri ndërime. Se? Pse për shkak e kanë ngullë fatë postën s'po kanë kumë. Qa të që? A njëve tjetën, ha? Ska bre, sali a njëve shka fëllë ma për me... A se keni ja? Jo, ty be. Jo, vishë në postë se ka familiarizëm, për ja ka njësë edhe në kompaninë pastrimi familiarizëm. Shëshë, a për mërve shë për nga kënina, e pëse në kompaninë pastrimi që për bëshin? Se te pastrimi e në shkumë për milo gjënohet. Aha, ti ka ndohë mamin. Salja! O, kësha! Une! He? A njëve mëre? Jo, ty beshan s'ku më një kumë një... Dhe një ka koda bujupja, e kishti? Kun? Burin. Ku honëra? Jo, me të pardon. Ka e kashti? E kështi me burin edhe janë pës, apo mërveshe për nga kina? Dëni ka me tonë që të flek, e kashti burin pës? Po, valoj, edhe një shka tha. Ka? Ta që i zët jetë e kam burin pa punë, tha pështi, edhe unë me si kejt pështi. Shtene, shtene, që jo, bom. Dëni me që tha kë keliki. Kë keliki? A i nishmesh? Kush? Fatmiri. Fatmir? Lima. Aha, që tha mëre? Ju boni thirje rinist Kosovës. Ma moni e kuft. Mësë e shëni Kosovën, Kosova e veni mirë, mësë ikni pi Kosovës. Apo? E ti a njëve Lulli që tha? Lulli vështreja? Ja Lulli shëhretës. Po, një vaj.
Jeva se kishë morë vizën bashkë me shërefen. Po, po, mërveshë, po, jo me luli, luli, po them kadria, ka të vesela, një veçasa. Ja, shpash në anise, s'kem posa. Ja, ja, kadria tha, apë, di pëse pishtina këtë qështu në punë, po, sa kësi familiarizm, apë, di në përmeshë, po, nga këtina, për mes me ikë, dhe mekë, mes me shku jashtë, ati me shti me punu këtë, ma shumë, dhe mekë. A njive ti, aja motra Sofis është në ljupsh. E që kishtit? I kishtit gumat e verës. A po? Ha, kushon? Ha, të ja? A njive? Sali? Ja, sen. Mi rjevroj të dërën, sen. Se njiva për e poshtë. E po, e po, e po, e po, e po, njive. A për dhem? Për dhe, ka me bo. A ka në i mjek për në ndim të kuqe? Doktori arë në ime. O, në ima, mujta arë. A keni në i sanë tjetër ti? A ja, ty besi në sanë. Ja, sanë kemë një, valoj. Sanë në vetin e sanë? Ja, keni një që edhe që kjo big call, a është prodhin vendor. Big e? Po, edhe kjo në kolish prodhuhet. Edhe kjo në kolish, a big call. Ama është me bazë gjermane, formula bazë saj është gjermane. No, është me përdoj kanë më lajshu vizat. Sofia që asë ali gjermanisht të gjamjete. Edhe Sofia veç që sëshe popinta. Po, dhe gjermanisht zidoj kene sajtu. Sofia për pëqisia? Po, bile... Po, shni zeta ta pi pak. Po, pi e pak veç... Qysha me shise për dona? Që që me shise... Ok, gjithmon ka po shef që shtu me shise. E, që... Po, naj nërëdhja, nërëdhja, nërëdhja! Osh për tak nash ka lojsh kënë rapa. Ka dhe lojsh për blu se keni me fitu shumë gjona me Big Cola. Big, Big, Big Cola! Jo Big Mama. Jo Big Mama për Big Cola. Big Cola, Big Cola. Anime! O, Big Cola! E salio, apo mërvesh, apo në gëtë, anime mëre, këngëtari, gjakoz, këtërashi. E di, me. A e dina? E di. Aha, anis për të kalëzëm, bro? Jo mërë kalëzëm, se mishë thashtë këtu e di. Pa e dina, se dina vla, për mërvesh. A po pëthu për e këngëtari në trash, edin. Po e di edin? Po e di furra. Po. Shka ka po? Ko gjo, kësh i dasëm njëse, për mërvesh. Aha, ka të anjeve që janë ministja integrimeve evropiane. Qileve? Bakshish e hoqa. A dhurata? Po të dhurata. Po? Kesh ble telefon. Qa kesh ble? Telefon. Telefon? Telefon. A telefon? Po po, telefon. Qfare? Zijet mire. A po, a? Po t'ive. Sa? Nimi. Nimi? Nimi euro. Kuj kesh marrë parë? Pi budjetit Kosovës. A po, a? Po! A s'ka gojnë, që t'u nga të kanë, mi marrë dikush... A di për shka kishë bli? A pëse? Zharë me folë me këtatë Bruxellit, më në lëshovizat ma letë. Në lëshojnë hamamin. E zoni tha njët ma mirë. Pa, pa njët hamamin e lëshojnë, këtatë kalëzet tjetë e lëshojnë. Sali, një pytje të fundit apë mërë veshë bërë. Hajde për në më shame një. Falë vishpak, për e sër, halo që të mjekë rëngë. Rështi, mujsh me dit... Sali, apo mërvesh, apo mujsh me dit, që ka me toq tash? Ki me thon, hajde shkojnë, ashe u kry. Hajde po, njështë. Jemi rikyër, ecim tutje me spektaklin ton, do t'a kemi një musafir te për të veçantë. Zonja Zotri, për çdo javë, sjellim modelin, në mënyrë që ju, duke shikuar spektaklin tuaj Odeon, të konkludoni sakt se si duhet bërë në jetë suksesi, si duhet bërë në jetë puna që është në dobi të Atdheut. Do të vi një personaj shumë i veçantë, një profesor, doktor, përëndimor, zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Sabri Kiçmari! Profesorin dëruar, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, mirë se ju gjeju, falënderit për ftesën. E jo është bukur shumë me pas një profesor që ka studiu në Gjermani, doktorant, ka doktoru në Gjermani, ka një përvoj. Profesor, doktor Sabri Kiçmari, shkollën fillore në Besion, atë të mesme në doktor Ali Sokolin Prishtin. Bashke kemi kry, veç keni qenë pak ma i rise unë. Sakt. Po e organizuar në rezistencë që atëhere? Ma dje dhe më herët, si 14 vjeqar kam qenë për herë të parë i burgosur për 4 ditë për shkak se kam shkrua parullën Kosova Republikë në shkolla dhe në fabrika në Lapë, në Podje. Si 14 vjeqar! E interesant, nga idealistet, do më thonë shkove pas idealistve, për të bërë një idealisti për jetë shumë edhe vetë, si 14 vjeqarë, nësa shkolla, qështë i ke qita të parulla në atë kohë? Natën, në qëfar kohë, kush i ka shkru? I ke shkru vetë, ta manë të të marë në pytje, si atëherë që të kanë marë? Ka qenë, që, rastësisht ditën kur janë zhvillu demonstratat në Lapë më 1 dhe 2 prill vitit 1981,
ne patëm morë të lirë dhe ju bashkangjitëm demonstruesve, pastaj patëm një influencë normale të ndjeshme të gjithë nxënësit e shkollës fillore, unë kam qenë në klasën e 7 atëherë, dhe më thënë, dhe pas demonstratave u arrestuan një nga mësimdhënësit tonë, në fakt një mësimdhënësim kishte dhënë mësim në Sfeqel, profesori Nezmi Balaj, dhe këtë arrestim e kemi përjetuar bashkë me demonstratën si një moment padrejtësie që pushteti po e bën për një kërkesë që është e drejtë, se para demonstratave ka pas një nxënës i uni pati një pyetje nga arsimtari i gjeografisë se që ti thotë Republikat dhe Krahinat e Kosovës dhe ai e bëri një gabim le të themi pa qëllim, por që ishte legjitim politikisht them sot. Tha Republika e Serbisë, Republika e Slovenisë, e Kroacisë dhe Republika e Kosovës. Dhe për këtë arsye u dënua dhe ky moment është regjistruar te unë si moment padrejtësie që ky shtet qytetarëve të Kosovës nuk u jep të drejtën për të qenë republikë, pavarësisht se malazezët janë shumë më pak në numër se sa shqiptarët, maqedonët janë shumë më pak në numër se sa shqiptarët dhe po ashtu slovenët. Pastaj erdhën në shkollën e mesme të mjekësisë, më shumë nga dëshira për të bërë mjek i ardhshëm apo ike prej atje ku tash kishe rënë sy më. Duhet të jemi sinqert dhe ndoshta për nxënësit këtu që të kenë dhe një ndjesi për atë. Ka qenë dëshire prindve që unë të bëhem mjek. Naturisht e kam pranuar këtë dëshirë, por paralelisht me dëshirën e prindve unë vazhdimisht më ka tërhequr shumë letërsia dhe më vonë filozofia dhe shkenca politike. Kështu që jam munduar paralelisht krahas interesimit për mjekësinë që ka qenë le të themi obligativ të lexoj letërsi dhe filozofi, shkencë politike, kështu që jam munduar paralelisht të bëj. Kur mbarove shkollën e mesme u regjistrove në fakultet këtu apo se ju fakultetin pastaj e keni filluar dhe mbaruan në Gjermani? Saktë. Unë këtu në shkollën e mesme ka qenë në fakt një nderi veçantë me kry shkollën e mesme Ali Sokoli, aty ka qenë një edhe nxënësit, po edhe personeli, kuadri i mësimdhënësve ka qenë jashtëzakonshëm, ju e dini vetë se e keni kryer ato. Dhe pas shkollës mesme, unë kam qenë një vit në shërbimin ushtarak, pastaj jam regjistruar në mjekësi, por nuk kam arritur të shkoj fare në fakultet për shkak se me... Kaliove një legalitet. 4 ditë para se të fillon të semestri, unë jam kërkuar për arrest, kam arritur të shmangem arrestimit të policisë. Se veç ishe i organizuar në... Pa tjetër, që nga vitin 1981, fillimisht në një grup të trish që shkruanim si që përshkruva parullat, të cilat kemi qenë 4-5 vetë, që i vendosnim në pjesë të ndryshme të qytetit, kryesisht në shkolla dhe në fabrika, dhe në mure, në ambjente ku ishin bukur të dukshme dhe qytetarët mund të i vrenin, por dikun vitin 1985, kemi ranë në kontakt me Lvizjen Popullore të Kosovës, me Lvizjen e organizuar, që ka qenë sistem më i sofistikuar, letë themi organizativ, dhe që nga i moment, pastaj unë jam angazhuar në mënyrë permanente, dherën vitë 1988, kur unë kam qenë një nga, domethënë gradualisht jam zgjedhur një nga 3 udhëhecit kryesorë të Lvizjes ilegale, dhe më 27 shtator të vitit 1988, pra nuk e harroj dot, policia ka tentuar me më arrestu, unë kam arrit me ju shmonë nga arrestimit dhe për një vit kam qëndruar ilegalisht në shumë shtëpi të Lapit, mund të ketë dhe shtëpi nga nxënësit që janë këtu, në shumë shtëpi të Drenicës, të Rugovës, Nobilic, në Prishtinë, gjithandej Kosovës. A ke përshkru këtë në ndonjë libër? Jetë ilegale, gjithë vështirë? Sigurisht, pa asë një dilemë, jeta në fshehtësi i ndjekur nga pushtetin, nga regjimi, është një jetë jashtëzakonisht e rëndë. E para duhet kujdeseni që të mos bëni lëvizje të cilat mund të hetohen, të cilat pastaj nëse hetohen mund të ketë konsekuencë, jo vetëm tuajën personale, por edhe të familjes që ju ka strehuar dhe ushqyer. Pra është një jetë me plot përgjegjësi. Në anën tjetër ju keni një qëllim, qëllimi është të forconi organizimin, të shpërndani idejën e Republikës dhe të punoni që ai qëllim të realizohet. Pra ky është
le të themi motivi kryesor që ju shtyn ta bëni këtë gjë, natyrisht është plot sfida, plot rreziqe, jeni në situata edhe komike, edhe të rrezikshme, por pastaj dhe të vështira, duhet t'ua them ndoshta dhe për shikuesit tuaj është me interes, ka ndodhur kur ka qenë 1 metër borë dhe unë gjithë natën e kam kaluar jashtë për shkak se jam vonuar për të arritur në kohë te ndërlidhësi dhe në rast se nuk e kam takuar ndërlidhësin është ditë është dashur me prit deri të nesërmen ose një situatë tjetër komike nga një mik i yni, një antar i familjes njërit prej shokëve tonë, binte shi ishte ftohtë, edhe ne duhet largoheshim në ora 1 të natës, na u lut mos u largoni, është ftoft, po më dhimë se në jeni mirë, po pim qaj, këtu është ngroht. Ne me gjithat insistum se na priste njëri nga shokët tonë në një zonë tjetër të lapit, dhe ajo që ka ndodhe ishte që në ora 5 mëngjesit është arrestue, ajo shtëpi dhe praktikisht, po ta kishim dëgjue, do të kishim pësue. Ai e ka emrin Uk Hoxha, është për fat keq ka vdek, është babai njërit prej shokëve tanë që është një mik, ka qenë mik i mirë i joni. Po. Të dëgjova me kura ajo dhe në mënyrë që publiku ynë edhe këtu edhe kudo që na ndjek spektatori të dëgjoj këto rrëfime të idealistëve gati 40 vjeçar, edhe që koincidon edhe me përvjetorin e demonstratave të vitit 1981. 68-a soli përdorimin e flamurit, universitetin, disa ndryshime, goxha 80-nisha përfundimisht, sikur tregoi para gjithë opinionit botëror se ky popull e don lirinë e vet, republikën e kështu me radhë, në mënyrë që dal nga dal kërkesat vitet 90-a, kërkeset për pavarësi, ushtria shlirimtare e Kosovës, lufta bashkë me koalicionin, liria, sot jemi bashkë, një ëndër që mbi të gjitha e meriton me i uruen nga zemra gjithë idealistët që kanë bërë shumë për këtë gjë, për këtë republikë, për këtë qytet që e kemi. Kur i këtë përfundimisht në përëndim, se e di që pastaj bashkë me qetën e lapit një farforme, akoma keni qenë në ilegalitetë? Nga shtatori deri në gusht, do më nga shtatori vit 1988 deri në gusht të vitit 1989, unë kam qenë në Kosovë duke u fsheh, duke punuar për Republikën. Gjatë kësaj periudhe ne kemi pas idenë që ta forcojmë organizimin tonë edhe në nivel ushtarak, do më thënë kemi pas dy segmente, segmenti politik dhe segmenti ushtarak. Segmenti ushtarak ka qenë sidomos i organizuar mjaft mirë në Lapë dhe në Drenicë, është pikërisht kjo periudhë kur grupi i Adem Mjasharit na bashkangjitet praktikisht, dhe se ne kemi pas një organizim mjaft të sofistikuar dhe në Drenicë, dhe në Lapë dhe në Drenicë ishim të gatshëm që të bëjmë dhe veprimet e tjera, le të themi më të avansuara ushtarakisht, mirë po niveli politik i lëvizjes atëherë ishte i mendimit që ende nuk kemi zhvillim të tillë në të gjitha qytetet e Kosovës, në të gjitha komunet e Kosovës dhe duhet presim edhe pak që ta forcojmë më mirë organizimin që kur të hyjmë në aksionet të armatosura, të jemi të sigurt që do të fitojmë. Atëherë këta që po ndiqeshin duhet me ikë jashtë. Sigurisht. Ne kemi organizuar gjatë asaj kohë demonstrata, është një prej demonstratave më të njohura, është demonstrata 27 marsit vitit 1989, kundër ndryshimit të autonomisë dhe ne kemi shkuar me idenë e Republikës, sepse në nëntor të vitit 88 ka pas demonstrata masive vetëm në mbrojtje të autonomisë. Në mars të vitit 89 ne kemi avancuar me kërkesën për Republikë, ndërsa më 30 maj kemi organizuar një protest që lidhet me diplomacin, me një kërkes specifike për kohën në Lap, me kërkesën Europe Help. Europe Help, Europe in, help. In English. Ndihmë ja, Evropës. Ju lutem Evropë në ndihmë.
është momenti i parë kur qytetarët e Kosovës në mënyrë publike në një demonstratë i bëjnë një ftesë Evropës për ndihmë, është momenti kur për herë të parë kishte ardhur Parlamenti Evropian në Kosovë dhe ne vendosim që të organizojmë demonstratë sepse kishte rrezik që lidhja komuniste e Kosovës dhe lidhja komuniste e Jugosllavisë ta dezinformojnë Parlamentin Evropian se në Kosovë çdo gjë është qetësuar, ato demonstratat kaluan dhe tash gjithçka është e qetë. Me atë rast ne kemi sakrifikuar të gjithë ilegalët që thatë të gjithë qeta e llapit ka qenë në rrugë, në demonstratë, kemi vendosur që të bëjmë një akt vetë sakrifikimi, të vetëdijshëm se mund të psoj dikush prej nesh ose të gjithë, pa asnjë hezitim, me plot krenari dhe guxim e kemi bërë këtë gjë. Njëri prej shokëve ton ka rrahë heroikisht, Alia Jeti, që është sot heroi i Kosovës, është po ashtu nga Llapi, nga Spesla, dhe për fat e ka përmendorën në qytetin ton, në Llap tash, dhe e di që nxënësit ndjejnë krenari sa herë kalojnë para tij. Apo jo? Ndoshta është me interes të shtoj që unë kam qenë pranti në momentet e fundit jetës ti, e kam bartur në shpinë, derisa kanë ndërruar jetë, ja kam drejtuar trupin, dhe pastaj i kam shpëtuar një grupë nxënësish, sepse Aliu është vra me qëllim që të shpëtoj një grupë nxënësish të cilët kishin mësyrë për të strehuar në pëll, dhe para se të mbrinim në pëll, jemi sulmuar nga policia atëherë, dhe praktikisht për fat Aliu ka ra, por të gjithë nxënësit e tjerë kanë shpëtuar. Ai është bërë sot simbol i sakrificës për idejën e Republikës, i gati shmëris për të vdekur që Republika të bëhet, ka qenë një prej, që përshkruvat idejën e ushtris, ka qenë një prej zëdhënësve kryesor që ne duhet ta ti organizojmë forcat e armatosura dhe duhet ta qlirojmë vendin në rrugë ushtarake. Se rrugë tjetër s'ka. Po, dhe për fat të gjithë nxënësit që ishte ideje ti që ti shpëtojmë, kanë shpëtuar, po sa kemi hyrë në pëllu, një kam da në grupe dvogla dhe asë njëri për i tyre s'ka pësu asë gjo. Sot janë gjallë, me siguri mund të flasin edhe. Që janë gjallë i dur të rafasin, mirë është. Në Gjermani këni studiuar shkencat politike, Po, para se të shkoja në Gjermani është e përshkruar dhe në liber, ka një kam pas një biset gjatë me Fadil Vatën dhe Afrim Zhitin. Fadil Vata, Afrim Zhitia dhe unë kemi qenë udhëheqësit kryesor të lëvizjes në vitin 1988-89. Pas një riorganizimi të radhëve që bëm në prill vitin 1989 dhe pas ristrukturimit që bëm në lëvizje, ata insistuan që unë të largohem jashtë. Dhe ideja atyre ishte që jo vetëm të largohem jashtë, por dhe të mos vendosem në Zvicër, por në Gjermani, sepse terreni është më i gjerë dhe sistemi i organizimit më i dobët, nevojat janë më të mëdha në Gjermani, se në Zvicër kishte shumë aktivist, një, dhe dyta të studioj politikën e jashtme, ose që t'jem i sinqert dhe më i drejt për drejt me gjuhën e kohës, që të studioj luftrat e popujve tjerë për liri, që nuk ishte gjatë tjetër vetëm studim i politikës jashtme praktikisht, për të njohur se si popuj tjere organizojnë luftrat. Unë e morra këtë mesaj, letë themi, bas një bisetet gjatë tematike me ta, si diçka e rëndëm, një farloj orientimit shokve të mitë mirë, me cilët kisha nda gjithë shka për vitet tëra, por në momentin kër Afrim Zhitia me dynën tërë është vra heroikisht bashkë me Fahri Fazliun, dhe disa muaj më vonë Fadil Vata ka vdek në spitalin e Bazelit nga kanceri. Këtë mesaj unë e ka marrë si obligim, pastaj që unë do të studioj, ju kam përkushtu studimeve nga viti i parë dhe në vitin e 5, në fillimisht 2 vite në Bohum, në qytetin e Bohumit në Gjermani, dhe pastaj jam shpërngullur në vitin 1999 në Bonn, për shkak të angazhimeve të mija në kuadrë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe praktikisht studimet i kam përfunduar në Bonn. Në vitin 2001 kam mbrojtur magistraturën, kurse në vitin 2007 pastaj edhe doktoraturën. Doktoraturën, krejt në Gjermani. Krejt në Gjermani. Kuadrë shkencorë Gjerman të kemi, ta shikëtu në... Jam kuadrë i Kosovës,
i shkolluar në Gjermani. Në Gjermani, e kjo dhe më bukur e shtrejurë.